Ju njohim me përmbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio Shtat. Presidenti i Këshillit Evropian Antonio Costa deklaroi se Bashkimi Evropian mbetet i përkushtuar ndaj perspektivës europiane të Maqedonisë së Veriut, duke theksuar se zgjerimi i saj është qëllimi i përbashkët dhe se ardhmja e vendit është një union. Në konferencën e përbashkët me kryeministrin Hisria Mickoski, Costa përshëndeti përpjekjet e qeverisë në zbatimin e reformave, duke vënë pa përparimin në sundimin e ligjit, reformën e administratës publike dhe harmonizimin me politikën e jashtme dhe të sigurisë së Bashkimit Evropian. Ndër të tjera i theksoi se miratimi i ndryshimeve kushtetuese të dakorduara mbetet mënyra e vetme për vazhdimin formal të procesit të antarësimit. Ai shtoi se përparimi drejt antarësimit mund të arrihet përmes dialogut konstruktiv me fqinjet, ndërtimit të besimit dhe zbatimit të reformave të nevojshme. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Hisria Mickoski, kujtoi presidentit të Këshillit Evropian Antonio Costa gjatë vizitës në Shkup se vendi mbetet i përkushtuar drejt integrimit, por pret që procesi të bazohet në parime, merita dhe parashikueshmëri. Në konferencën e përbashkët, Mickoski theksoi se nuk janë në kërkim të privilegjeve, rregullave të lehtësuara dhe nuk kërkojnë asgjë më shumë se sa atë që u takon dhe të tjerëve. Kërkojmë një proces të besueshëm dhe të parashikueshëm në të cilin reformat, puna dhe detyrimet e përmbushura do të vlerësohen realisht. Opozitarja shqiptare në Maqedoninë e Veriut, Aleanca për Shqiptarët vlerëson se mesazhi i presidentit të Këshillit Evropian Antonio Costa ishte i qartë: marrëveshjet duhet të zbatohen. Sipas Aleancës për Shqiptarët, ky qendrim tregon arsyetimet e qeverisë dhe nxjerr në pa dështimin e Vlenit për të realizuar premtimin se ndryshimet kushtetuese do të miratoheshin brenda 6 muajve të parë të qeverisjes. Aleanca kërkon që Vlen minjëherë të kthehet marrëveshjes bazë dhe të kërkojë nisjen e procedurës për ndryshimet kushtetuese. Kryetari i Kuvendit të Maqedonisë së Veriut, Afrim Gashi, deklaroi se ndryshimet kushtetuese mund të realizohen vetëm kur të sigurohen 80 vota në Kuvend. Në një intervistë për Alsat, Gashi pranoi se koalicioni edhe mund të dalë nga qeveria, por për ndryshimet kushtetuese kjo nuk do të ishte zgjidhje, pasi përsëri duhen 80 vota. Kryetari i Kuvendit të Maqedonisë së Veriut deklaroi se koalicioni nuk e ka problem të dalë nga qeveria, por a ka garanci se do të miratojnë në këtë mënyrë këto ndryshime kushtetuese? Fatkeqësisht këto procese të rënda kërkojnë shumë mund, angazhim, edhe nuk mendoj se duhet të bëhet betejë brenda etnike apo brenda shtetit. Ne nuk e kemi probleme edhe të dalim prej qeverie. Dhe nëse aludonin në këtë, po a do të bëhen, a ka garancë se do të bëhen kështu ndryshimet kushtetuese? Nuk është puna vetëm të vendosim kushtëzime, po mendoj se duhet gjetur zgjidhje. Koalicioni Vlen vijon mbështetje ndaj projektligjit për përfaqësim të drejtë dhe adekuat. Në përgjigje ndaj mediave, deputeti i Vlen, Adnan Azizi, tha se pret që ligji i ri të votohet në Kuvend me badenter. I pyetur për mungesën e normës së sanksionimit në ligj, Azizi tha se gjobat në të kaluarën nuk kanë dhënë efekt. Deri tash kemi pas gjoba të cilat nuk kanë dhënë efekt në efektin e duhur. Leqes ka pas gjoba, do me thonë vetëm një gjob ka pas në 2023, por gjoba nuk është zgjidhje për shkak se X drejtori thotë ok, do më gjobitni edhe mund të shndrohet në hero. Në këto kushte, sipas tij, pjesa e sanksionimit është rregulluar me përgjegjësi politike përpara grupit koordinativ. Ndërsa tani shohim përgjegjësi politike, institucionale dhe kushtetuese. Funksionari që udhëheq një dikaster në rast se nuk zbaton ligjin, ai ka përgjegjësi politike, duhet ta llogari para qeverisë, para komisionit dhe në rast mos respektimit të ligjit ka përgjegjësi politike që nën kupton deri në shkarkimin e X funksionarit për shkak mos respektimit. Sa mes të tjerash Adnan Azizi. Aleanca për Shqiptarët vlerëson se propozim ligji për përfaqësim të drejtë dhe adekuat i dorëzuar në Kuvendin e Maqedonisë së Veriut nuk përmban masat thelbësore për garantimin e zbatimit të tij. Halil Snopçi deklaroi se ky projekt ligj dallon ndjeshëm nga versioni që kishte propozuar Aleanca për Shqiptarët. Sipas tij, ligji përmend dispozita deklarative që flasin për përfaqësim të drejtë dhe adekuat, por nuk ofron garanci reale dhe as mekanizma efektiv që do të siguronin zbatimin praktik të këtyre dispozitave. Ligji nuk ofron mekanizma për parandalimin e keqpërdorimit në deklarimin e përgatisis etnike të kandidatëve. Pra, ai nuk e eliminon kritikën kryesore që i bëi balansuesit. Ligji përmend dispozita deklarative që flasin për përfaqësim të drejtë dhe adekuat, por nuk ofron garanci reale dhe as mekanizme efektiv që do siguronin zbatimin praktik të këtyre dispozitave. Edhe Komisioni i Venecias ka vërejtur se ligji nuk krijon institucione dhe mekanizma të mjaftueshëm për të garantuar zbatimin në praktik. Nga ana tjetër, nga Vlen thonë se është e vështirë të kuptohet pse po kontestohen mekanizmat që sipas tyre janë të përcaktuara qartë në tekstin e ligjit. Ata hedhin poshtë pretendimet se projekt ligji nuk ofron mekanizma për zbatimin e përfaqësimit të drejtë dhe adekuat.
Përplasje në distancë mes kryeministrit Kosovës me kryetarin e BDI-s. Shqetësuese i komentoi Ali Ahmeti deklaratët e Albin Kurtit mbi statusin e gjuhës shqipe në Maqedoninë e Veriut. Ahmeti kujtoi se marrëveshja e Ohrit është themeli të drejtave të shqiptarëve në vend dhe është arritur me sakrifica dhe gjak të derdhur. Ndër të tjera, kryetari i BDI-s kritikoi dhe koalicionin Vlen me pretendimin se nuk ka legitimitetin e votës shqiptare, duke i bërë thirrje që të mos sakrifikojë çështjet kombëtare për interesa politike. Politik. Alianca për shqiptarët e Ziadin Selës dhe formalisht do të njihet si Lidhja Shqiptare. Në kongresin e saj të 713 delegatë partisë votuan Ziadin Sela si kryetar. Në kongres u miratua dhe rezoluta për shtet binacional. Sela deklaroi se do të vazhdojë të mbrojë interesat e shqiptarëve, duke ngritur zërin për kauzat etnike. Po ne do të vazhdojmë që të zgjasim dorën, të lëshojmë rrugë për shqiptarët vërtet. Për shqiptarë të cilët japon bashkë në kuadër të lidhjes shqiptare, sepse në fundit prandaj ekzistojmë si organizim politik, si organizim shoqëror. Ai jodhi poshtë mundësinë e bashkimit me shumicën parlamentare. Koalicioni Vlen zyrtarizon strukturat pas shkrirjes në një subjekt të vetëm politik. Bashkëkryetari i tij, Bilal Kasami, theksoi se në mbledhje është zhvilluar një diskutim i frytshëm dhe konstruktiv. Synimi është organizimi i mëtejshëm dhe përmirësimi i përfaqësimit politik të shqiptarëve në vend. Një hap i rëndësishëm drejt forcimit të përfaqësimit politik të shqiptarëve dhe rritjes së unitetit në mbrojtje të interesave kombëtare dhe qytetarëve në rajon, e komentoi lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti, bashkimin e forcave politike shqiptare në Maltëzi në një subjekt të vetëm. Ahmeti e vlerësoi bashkimin e subjekteve politike shqiptare rreth forumit shqiptar si një mesazh të qartë se bashkëpunimi dhe koordinimi politik janë thelbësor për avancimin e të drejtave të shqiptarëve dhe për forcimin e zërit të tyre në institucionet përkatëse. Ai ka theksuar gjithashtu se uniteti politik mbetet një faktor kyç për suksesin e përfaqësimit të shqiptarëve në vendet e rajonit. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Histra Mickoski konfirmoi dorëheqjen e zëvendës kryeministrit Arben Fetaj. Zoti Fetaj dha dorëheqjen, e dini se në qershor na pret rikonstruktimi i qeverisë. Do të bisedojmë me partnerët tanë në kuadër të qeverisë. Në dorëheqjen e tij falenderohet për bashkëpunimin me mua si kryetari i qeverisë me kolegët në kuadër të qeverisë, tha ndër të tjera kryeministri i Maqedonisë së Veriut Histra Mickoski. Ekonomi. Ministri i Transportit Maqedonisë së Veriut Aleksandar Nikolovski Monti jetë vendosur në pikpyetje ndërtimi i autostradës Trebenish-Qaftan. Ai deklaroi se në bashkëpunim me UNESCO do të përcaktohet traseja përfundimtare e saj. Sipas tij, UNESCO e konsideron problematike trasenë e propozuar, por qëndrimi përfundimtar pritet të bëhet i ditur në fund të qershorit ose në fillim të korrikut. Nga Ministria e Transportit njoftojnë se Nikolovski ka theksuar se do të bëhen të gjitha përpjekjet për të dëshmuar se traseja aktuale është zgjidhja më e mirë. Fillon dhe në Maqedoninë e Veriut fushata ndaj mjeteve elektrike me 2 rrota si monopatina dhe motocikletat. Synimi është verifikimi i përdorimit të pajisjeve mbrojtëse, gjendjes teknike të mjeteve, të drejtës për drejtim dhe respektim të rregullave të trafikut. Ministria e Punëve të Brendshme e Maqedonisë së Veriut apelon që të gjithë pjesëmarrësit të respektojnë rregullat për të rritur sigurinë dhe për të ulur numrin e aksidenteve rrugore. Operacioni do të shtrihet deri në datën 7 qershor në kuadër të një aksioni evropian të quajtur Road Poll së bashku me 34 shtete të tjera. Artin Islami dhe Feuz Xhaferi morën mbështetjen e Komisionit Parlamentar për zgjedhje dhe emërime për të bërë pjesë e Këshillit Gjyqësor në Maqedoninë e Veriut. Pro tyre votuan 7 antar, asnjë vot kundër dhe asnjë abstenim për të marrë statusin e antarit të Këshillit Gjyqësor. Artin Islami dhe Feuz Xhaferi do të duhet të marrin mbështetje edhe nga deputetët në seancën plenare. Propozimin për emërimin e tyre paraqiti deputeti Vlen Bekim Qoku. Sipas tij, profesionalizmi i dy kandidatëve do të kontribuojë në forcimin e besimit të qytetarëve ndaj Këshillit Gjyqësor. Art. Hapet në sheshin Skënderbeu panajiri i librit Shqip Shkupi 2026. Ky panajir mbledh 55 botues nga Maqedonia, Kosova dhe Shqipëria. Drejtuesi i shtëpisë botuese të Ena Fatmir Toçi deklaroi se është hera e parë që po vinë në Shkup dhe presin që këtë panajir ta kthejnë në festë të librit. Ndoshta era e parë që në Shkup vinë botuesit më të spikatur që ka gjithë bota shqiptare dhe për ta kthyer këtë në një festë të librit, në një festë për t'u afruar tek librit dhe jo një shitore librash, deklaroi Fatmir Toçi, organizatori i panairit të librit shqip. Në ditën e fundit të këtij panairi do të ndahen dhe çmimet letrare. Ndoqet për mbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.